ke interesant intervista e Gjeniut Qeveris Republikës Kosovës, zotit Besnik Bislimi, i cili e dha për RTK. Hajtë shkëm dy pjesë të intervistës? Po, a kemi bërë ne këtë kompromisin për këtë mungesën e këti nenit Një. që duhet përfshete këtë njohje në qendër, sepse e keni thënë disa herë dhe si qeveri e Republikës Kosovës, që ajo që ne aspirojmë në këtë normalizim të mardhënjeve, është njohja në qendër. <clears throat> A kemi bërë një këtë kompromis në këtë pas të diskutimit? Lëtë të themi, themi që ne kemi bërë një koncesion të më. Uh, koncesion në kuptën që uh, ne Concession. jemi dakurdur me polin evropiane, se për shku se polin evropiane nuk i ka karotat dhe shkopint e do mësë dëshëm për detyru sërbin që tjetë konstruktive, ata nuk e kanë mundësi të asjenin sërbin e tavolin për me për finalizu marrëveqën me një një, një reciproke. Ke bjen, më thonë dikuj, hajtë falë diçka palidhje, edhe a i thotë, s'ke na bo kompromis, po ke na bo koncesion. Kjo tash mu ma kujton, krejt që kjo në gjarje. Albini, kë, krejt kjo që ka po fulling ta, dhe më thonë s'ke na bo, dhe i ka kompromis, ke na bo koncesion. është i njëjta gjo, dhe më thonë koncesion është lëshim, të lëshën diçka, konceshën, kompromisi është ullëshë edhe me rëzhveshë, po konceshëni është kur unë jam të njëgocju me ty. Edhe e kena një polemik rredhë diçkaje. Kipu ma lupë që të fillë by the way, uh, sponsor e emisionit është Kafe Pavin, është uh, pia Frutex, është Golden Eagle, mos arrojë dhe një gjohë. Pra përveç këtëri pijeve, sponsor është edhe projekti gjigant dërtimor që pëndërtojt ofër lagjës spitalit, në mes lagjës spitalit edhe palatit drejtsis, është Albanika. Pra pa këti projekti, është, letë themi, patriarku i kësaj industri, është begjet paculli. Objektet aty janë, me materialin ma cilësor të mundshë, me kumë vizitu vetë, e kumë po vetë, nuk kam nevoj me, si më dhonë, me bo pjarë, ashtë të madhë për begjet pacullin, se se puna ati, full vetë. Kushtë dhe qenit interesum, më shku me pa, po, janë ati ekspozita, është ati e dritë në gërbeshi, janë njerë se mirën me shiti e banesave, është njona për lagjeve ma interesante edhe ma hot aktualisht në Prishtin. Pro këta e në sponsor të emisionit. Këthejmë edhe herë të uh, koncesioni edhe kompromisi që kështu i full. Pro, këtë ka, në qëma në herëve që pak që shpëtët? Jo, kompromis. Uh, Koncesion në kuptën që... Qëka? Uh, ne... Një... What? jemi dakurduar me palën evropiane, se për atë shkuar se pala evropiane nuk i ka karrotat dhe shkopin. Bullshit. Domthon bullshit. Koncesion është. Nëse ti e kam i lyp mu që të trija, une fillimisht rezistaj, rezistaj, dikur dham, apë mërë njonën. Që kjo koncesion, dhe më thonë, une lëshaj pe, koncesion, lëshaj pe, që ha kompromisi. Kompromisi është, gjitha ti e kam i lyp që të trija, ose thush, nuk ka më të njoftë heq, e unë dham, Va, a, asme, e thamë, vaj, tri jasë mëj, për të adhonë vesh njënën. E këtë delë këtu, edhe hanë molla pa pik lidhje, edhe folë qysh dhe s'kena bona kompromis, pa kena bona koncesion. Kur gjo nuk ma situcion ma shumë me qëta, me qëtë mënyrë të argumentimit, me qëtë logik që janë kamunon, se më tonë, me këthy vetën prapt, për më dolë pi zgafelës, ku e kanë fut vetën që 15 vite, se sa qëndrimi që e ka pas lëvizja vetë vendosje nëse zgaboj në vitin 2016, ku e pa të nëtrejtu publiku në Kosovës, ndoshta me drejt, si alfabet gjusën funksional, e pra ndaj du të mu përdur genjeshtra rana të rilime, njërë që ata mi bindë. Shoma që aty vishë ta letëzaj qatë pjesë, e pas taj këthejmë edhe herë të besniku. Okej. Okay. Ja do na më. Ah, okay, na më stë. Fasha është qendrim zyrtar i lëvizjes së vendosjes. Do të thon, këta që shtu kanë menun. Me çet logjik, me çet filozofi, edhe sot e kësaj dite del Albini në Bruksel, del Bisla Lagnena, del Hekuran Murati, sepse ata e dinë me kanë bufulit. Fasha janë burim informacioni, dezinformacioni. Nuk bën ta nënçmojm fuqinë e fasha Ajo zhvillohet shumë në një popullsi sikurse kjo jona, në të cilën analfabetizmi funksional, ku qytetarët i din germat, përbën shumë gabime në drejtimin gramatik, ka përfshir over 40%, ka përfshir 51% mund të them për më, më, më pak më sakt me me qëllimin e tij. Çartësia dhe thjeshtësia janë të domosdoshme për të luftuar mos kuptimet e keq kuptimet. Kur gënjehet atë shumë zyrtarisht në institucionet dhe media publike, nuk është e befasishme pse njerëzit besojnë Më shumë thashë themet, qëndrimit e saktuar ato në atë një mjedise e kote përsaqme, duhet të përhapen pikrisht ashtu pra si thashë theme. Këta kanë vendosë në vitin 2016-17, duke njëftë si mas të në. Një pjesë jëdorë, rrëth 40%, 40-51%, që janë analfabet funksional, delë Albini dhe thëtë, saj nuk o kam drejtojtë muë nuk o ka i drejtojt gëtë një numrit ma. Pa e din ka një ka audiencë. Pra ndaj del edhe thët, ajo pika a fundit nuk është rëmë e rëndësishme. Del këj thët, koncesioni dhe kompromisi nuk janë e njëjt a gjohë. Vashdo më dhe pak me pislën? Qëfar asociacioni do të negocioni tutje? A do të përfshien gjasht pikat për e propozimit kërë ministrit kërti për asociacionit? Ato nuk kënë pika, pra ato jenë kushtë, para kushtë. Kushtë, mirë, po. Ato pastaj... taj... Kamer, kur të ka njëri një... një, një. E propozimit kërë ministrit kurti për asociacione. Ato nuk kënë pika, pra ato jenë kushtë, para kushtë. Kushtë, mirë, po. E bindi dhe të dorën dhe asë ko kanë pika, ko kanë kushtë. Ne hymë në diskutime për aneksin, duhet fillim eshtë të kujdesemi që të shmonga qëfar do ambiguitetit në formulim. Dë, duhet të kujdesemi që në mënyrë të qartë për se cilin paragraf të kemi listën e specifikuar të veprimeve që duhet të nëmbarë ndërmarë se cila palë. Këtë e në tri palë, dhe më në Kosova, Serbia dhe Bashkim Evropian. Pastaj duhet të kujdesim për sekuencimin e qartë aktiviteteve brenda se cilit paragraf. Edhe matuti në asni moment nuk kalëzaj që të dhej, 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 pika kushte që ka do qufshin këtu, a janë përfshime, a nuk janë përfshime. Dhe më don, është e qartë, e thjeshtë, e bukur. Ku me të në gjasht pika të kurtit? Nuk janë të gjasht pika, janë gjasht kushte. Mirë, beyond the point, që dhujnë. A ju në që të pika, ose që të kushte në draftin Gjerman, për cilin që këtë gjeniu, ka pason kryet herës, kërë dojnë që këtë drafta, këtë thaë plan pro-serb, ma në nësë di që shi hangër që të fjolë. Dhe më thonë, besnik bislimi, prej që është emru zëvenës kriministër, nëse i kështë qëndru premtime dhe të veta, shtatë herë i kështë do formë, në më dhonë ndërheqje. A i kështë do trajte, në më dhonë ndërheqje për asociacion të kapazon në qëfar do formën, në qëfar do trojten, në qëfar do kombinimi, nëse fullet, pra vështë nëse fullet, unë e thanë nuk do t'je matë. A ka thonë për planin Franko-Gjerman, nuk ka lonë zëtim pa dhonë, halohi gjallësht, halohi pëmënët me u kontrabandu diqysh për meskë Përmes kësoj logjike, vazhdo? 13 ditë, 120 ditë, 150 ditë. Po po, banalatë, banalatë, së dhe gjë shumë këtë. Pas të gjë uh, lecemi kapitullë, ku specifikojnë qartë afatët, se kur duhet të kryen këto punë, dhe të kretë në fund mekanizmat që garantojnë monitorimin Implement. e implementimit dhe e mos përmbushës e angazhimeve të morë. O, oh, përgjithisht, të, të ashtë kushtë. Ja, tha nuk janë kusht e janë pika